Eurobondi prej 500 milion eurosh i paralajmëruar nga qeveria do të zhvillohet në fillim të vitit të ardhshëm. Ministria e Financave ka zyrtarizuar edhe bankat JP Morgan, Societe Generale, Banka IMI dhe OTP si menaxhues të emetimit të këtij titulli në tregun ndërkombëtar, ku do të kërkojë interesat më të ulta për një afat maturimi nga 7 deri në 10 vjet. Megjithatë, në kushtet kur niveli i borxhit është rritur ndjeshëm që pas nisjes së pandemisë, për ekspertin Enrico Ceco, ky eurobond do të komplikonte më tej financat publike. Nuk është momenti që Shqipëria dalin tregun ndërkombëtar, sepse Shqipëria e ka shumë të lartë aktualisht borxhin. Aktual, e kemi gati 80% të produktit përgjithshëm kombëtar. Po thuaj se çdo shtator, tetor, kemi dalë tregun ndërkombëtar dhe kemi marrë nga 500 milion euro. Vitin e kaluar kërkuam 650 milion, të mos harojmë dhe 1 miliard dollar që u morën në pas tërmetit për rindërtimin e vendit. Domethënë, duke dalë në tregun ndërkombëtar dhe duke marrë borxhe, ne si thosh, gjithë ekonominë tonë janë ushtrojmë shlyerjes së borxhit. Borxhi i ri prej 500 milion eurosh sipas Cekos nuk justifikohet vetëm me deklaratën e Ministrisë së Financave, se do të përdoret për të injektuar para në ekonomi për të gjeneruar rritje, për sa kohë nuk flitet se çfarë investimesh publike do të financojë. Çfarë investimesh do bëhen me këtë borxh, me këtë huaj që do merr, se duhen përcaktuar? Do bëhet në një fabrika, do bëhet në një uzina, do bëhen sera për bujqësinë, do bëhet në një kompani agrobiznesi, do bëhen kështu ndër punime civile, rrugë, spitale, shkolla. Apo do vazhdojmë me këtë metodën që të themi që po marrim huase do bëjmë investime, edhe pasaj parat i përdorim për të shly borxhin e vjetër, apo i përdorim për qëllime jo prodhuese, për të shtu pagat e punësve të administratës publike. Sa kaq në programin për mandatin e tretë, qeveria zotohet të ulë borxhin publik 9-60%. Kjo sipas Cekos bie ndesh me eurobondin, që nuk mund të gjeneroj mjaftueshëm rritje ekonomike në një kohë kaq të shkurtër. Në kushtet që është ekonomia shqiptare, kjo është e pamundur. Nuk mund të ulësh ti borxhin publik duke marrë hua. Dhe nuk mund të ulësh ti borxhin publik nëse s'ke prodhim. Duhet të kesh prodhim.